vërtet, ky ekip i si vjetëshëm është i përbërë nga quna të ri, por nga ditë në ditë do plotësohet ekipi dhe me pruhet e reja, dhe besojmë se do e arrim të jemi prapë pretendent për titull. Po shumë lojtar me eksperiencë janë larguar nga ekipi, po besoj që nuk ka pse të ndikoj, për vetë faktin se çdo lojtar që vjen te Skënderbeu ka aftësi mjaft të mirë për të dhënë maksimumin dhe për të ndihmuar ekipin. Vërtet, për ne djemë të ri është një moment mjaft i mirë për arsye se kemi pak minuta në këmbë dhe ky vit është mjaft i rëndësishëm për ne që tregojmë lirat tona. Besoj me ndihmën e trajnerit dhe me gjithë djemët e skuadrës, besoj se duhet të jemi bashkë për të arritur qëllimet e skuadrës. Jo, çdo vit Skënderbeu vin në fushë për të fituar titullin kampion dhe këtë vit është po e njëjta situatë. Do vim në fushë për të jemi pretendent për titullin kampion. Ti je vazhduan punën, unë jam kontratë dhe për sa jam kontratë do bëj maksimumin tim që ta arrim vlerat e të arrim objektivat e Skënderbeut. Në momentin unë mendoj vetëm për Skënderbeun. Pastaj nëse dohet një trampolin për ndonjë ekip jashtë vendit, ato din presidenti dhe stafi. Vërtet, deri pak muaj më parë ishim shok skuadre, sot jemi, ai është rani, unë jam lojtar, besoj se është një njeri me mjaft vlera për futbollin shqiptar dhe për ekipin e Skënderbeut. Besoj se jemi ndjehem mjaft komod dhe më shumë na flet si koleg, besoj se do arrijmë objektivat tonë.